Sepse në terma zhvillimor, truri fëmijës ashtu e përthith më mirë. Do me thënë që një fëmi ta marri informacionin e plot, duhet që të zhvilloj të gjithë senset. Mm-hmm. Do me thënë, duhet të përfshihet, jo vetëm se që jemi edukimi tradicional i joni që ule në një bank, një fëmi 6 vjeç, mundësisht i thoi edhe mësuesja mos lëviz shumë, sepse po shpërqendron mësuesja ndërkohë që e thot mësimin apo shokët e klasës, ndërkohë që një fëmi në atë mosh e ka të domosdoshme të lëvizi trupin e ti. Do me thënë, është mënyra e se si a i ndoshta përqëndrohet pak më shumë. Është mënyra e se si a... Ka mëndën që është një loj presioni në këtë mënyrë? Ka një komend shumë të vogël. Është një loj, do me thënë, nuk shkon, unë mendoj që nuk shkon dorë për dore me termat zhvillimor të njeriut.